Mirë mirëdita të gjithëve. Atëherë fillojmë me çështjet që kemi në rinë e ditës në seancën e sotme. Janë tre çështje për të shqyrtuar. Pika e parë ka të bëjë me projektvendimin për miratimin e modeleve të dokumentacionit të punës që do të përdorin komisionet e qendrave të votimi për zgjedhjet e pjesme të 6 marsit. Pika e dytë është projektvendimi ka të bëjë me projektvendimin për caktimin e vendeve të numërimit të votave të ZAZ-s numër 2, 3, 4, 5, 19, 21, 22, 23, 24, 26, 43, 54 dhe 55. Dhe projektvendimi tjetër ka të bëjë me shfrytimin e kërkesës për regjistrimin e koalicionit Shtëpia e Lirisë. Atëherë mendojnë që të fillojmë me pikën e parë, me pikën e fundit të rinditjes, ta kalojmë pikën e parë të rinditjes, nëse nuk kemi ndonjë kundërshtim, përfaqësues të partive politike dhe pastaj vazhdojmë me pikat e tjera. Nderuar, në njoftimin që na është dërguar dje në formë elektronike nga administrata zgjedhore, siç e relatuat ju me drejtë, është parashikuar që pika e tretë e rendit të ditës do jetë shqyrtimi i kërkesës për regjistrimin e koalicionit Shtëpia e Lirisë për zgjedhjet e pjesme datës 6 mars 2022, duke qenë se ne jemi si subjekt zgjedhor të pranishëm në këtë mbledhje dhe do kërkohet besoj që edhe të shprehemi mbi këtë kërkesë. Do kërkonim që rendi ditës të qëndroj ashtu si që është, por para prakisht na vijet në dispozicion nga na administratës zgjedhore, zyrtarisht kërkesa dhe marveshja në mënyrë që ne pastaj të kemi mundësi të shprehemi mbi këtë kërkesë. Sigurisht që mos pëj po themi mos shihemi, ne kemi pasur mundësi të njihemi me disa materiale që janë publikuar nga media, por do kishim nevojë që të njemi zyrtarisht në mënyrë që më pas të kemi edhe mundësi të shprehemi mbi këtë kërkesë. Po, profesori Bizë Socialiste për Integrim. Faleminderit zoti kryetar. Mendoj që kërkesa e bërë nga ana e kolegut Logu nuk ka legitimitet karakterit aktiv ose pasiv për faktin se paktën pardje nga ana juaj është miratuar janë miratuar subjekte zgjedhore të cilat do të deklarojnë themi në këtë në zgjedhjet e 6 marsit. Në dijenin time zoti Logu përfaqëson Partinë Demokratike dhe nuk përfaqëson një koalicion zgjedhor dhe mund të ketë interes për koalicionet. Kërkesa e bëj për ti është thjesht themi një deklaratë publike me karakter politik sipas qëndrimeve të mbajtura dhe nuk shoh as interesin zgjedhor që ka zoti Logu ose çështjet e karakterit shqetësues që mund të ketë ai në vetvete apo të themi të subjektit që ai përfaqëson. Faleminderit. Po, edhe një përfaqësues i Partisë Demokratike. Faleminderit zotit Cilibashi. Mendoj që ka një praktikë të shumë të mirë dhe të konsoliduar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që palëve, përfaqësuesve të partive politike t'ju vihen në dispozicion aktet për të cilat thirrën të japin mendimin e tyre. Sigurisht që vendimarrja i takon organeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në këtë rast Komisioneri Shtetëror të Zgjedhjeve, por për sa kohë jemi thirrur, do kemi mundësi që të shprehim mendimin tonë. Mendoj që është një kërkesë e drejtë, legjitime që të na vihet në dispozicion zyrtarisht nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kërkesa si dhe marrëveshja e koalicionit që është depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po, që besoj, për... duke qenë se sapo na vu në dispozicion, besoj që është një diskutim. Zoti kryetar, tani zoti Logu në qoftë se që në fillim të fjalës vetë do ta impostoj politikisht këtë çështje, ndërkohë që në rend ditë kishim dy pika të tjera për të miratuar, ndërkohë që thash dhe e rithem faktin që nuk ka legitimitet që zoti Logu të shprehet për një kërkesë koalicioni ku në koalicion nuk është partia e tij. Për çfarë do shprehet zoti Logu në këtë rast? A u regjistrua partia e tij? Të shprehet për interesat, të drejtat dhe detyrimet e partisë vet. Dhe kalojmë te pika e fundit e rendit ditës që ka të bëjë me shqyrtimin e kërkesës Lëvizje Socialiste për Integrim për të regjistruar si koalicion në këto zgjedhje. Atëherë japim fjalën për ta prezantuar si kërkesë profesorit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, meqense nuk është nevoja për ta relatuar sepse po, ashtu si që parashikohet dhe nga përmbajtja e kësaj kërkese i nderuar zoti kryetar, kërkesa është depozituar nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim sipas parashikimeve të kodit zgjedhor lidhur me të themi atë që është
partia UDHS në këtë koalicion që është po Lëvizja Socialiste për Integrim, është bërë kërkesa në datë 31 2022, në përmbajtje të kërkesës në sipas parashikimeve të kodit zgjedhor dhe përkatësisht në 65-3 është janë listuar të gjitha ato që ligjvënësi kërkon që të jenë në një kërkesë për regjistrimin në një koalicion zgjedhor, të gjitha elementet e nevojshëm që kanë të bëjnë me emrin e koalicionit, që kanë të bëjnë me partinë UDHS-e që kërkon kodin zgjedhor në pikën në nenin 65.3 të ti, pjesa e shkronjave njëstore se si do titulluat ky koalicion, pra shtëpia liris, shëllë shkronjat njëstore, sigla e koalicionit në dërvazot i kryetar, dhe bashkalidur saj është parashikuar për efekt të themi të kërkesave të ligjit dhe marveshja e vetë përfaqësuesve të cilët janë bashkuar për të lidhur të koalicion zgjedhor. Kërkojmë nga anaja juaj miratimin e tij, duke qenë se është në përputhje me parashikimet e ligjvënësit, nuk ka asnjë, domethënë pavarësisht se zoti Loku ka dashur të njihej me këtë kërkesë, nuk ka asnjë shkelje të karakterit të procedurës, kështu që kërkojmë të miratohet sa më shpejt në mënyrë që të fillohet puna nga anaja jon. Faleminderit. Po faleminderit zoti Gazia, zoti Loku, fjala për ju. Faleminderit zoti Celibashi, pasi u njohem me kërkesën e partisë Lëvizja Socialiste për Integrim depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në datën 31 janar 2022 dhe sigurisht pas një shqyrtimi shumë të kujdesshëm të kodit zgjedhor dhe akteve në ligjore, vlerësojmë se kjo kërkesë përmban dy elemente të cilat e pamundsojnë regjistrimin e këtij koalicioni zgjedhor. Spari, Neni 65 i kodit zgjedhor ka parashikuar në mënyrë të qartë se në si koalicione zgjedhore regjistrohen vetëm ato parti politike, dy ose më shumë, që kanë fituar statusin apo cilësin e subjektit zgjedhor. Kjo është një kërkesë minimale për legjitimimin e dy ose më shumë partive për të kërkuar regjistrimin si koalicion zgjedhor. Konstatojmë se kjo në fakt është një kërkesë qoftë e neni 65 të kodit zgjedhor, ashtu edhe neni 2 të udhëzimit numër 1 datë 23 dhjetor 2020 i Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve. Në fakt, kërkesa e Lëvizjes Socialiste për Integrim është depozituar në datën 31 janar, në një kohë kur vetë LSI-a nuk e kishte fituar cilësinë e qenurit subjekt zgjedhor. Pra ka munges legjitimimi, qoftë ajo, qoftë subjekti tjetër Partia Demokristiane, për të sjellë përpara këtij komisioni një kërkesë të tillë në datën që është bërë kjo kërkesë. Risjell në vëmendje tuaj zoti komisioner dhe sigurisht edhe të qytetarëve që ndjekin këtë seancë, se Lëvizja Socialiste për Integrim është regjistruar si subjekt zgjedhor me vendimin numër 34 datë 2/2022. Pra është regjistruar 2 ditë pasi kishte paraqitur kërkesën për regjistrim si koalicion zgjedhor me dy subjektet e tjera. Nga ana tjetër, Partia Demokristiane është regjistruar me vendimin numër 38 datë 2/2022. Të dyja pra këto subjekte që përbëjnë edhe koalicionin Shtëpia e Lirisë, në fakt janë regjistruar si subjekte pasi më përpara kishin paraqitur kërkesën e tyre. A mund të regjistroj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve një koalicion zgjedhor ndërmjet dy partive të cilat akoma nuk e kanë fituar statusin apo cilësinë së subjekte zgjedhore? Unë mendoj që neni 65 i kodit zgjedhor, ashtu si edhe neni 2 i udhëzimit numër 1 datë 23/12/2020 Komisionerit Shtetëror e ndalon këtë gjë. Do ishim sot pra në shkelje të ligjit, në qoftë se do procedonim me këtë kërkesë. Kjo në fakt, i nderuar zoti komisioner, është parashikuar qartazi edhe në vendimin, citoj, numër 2 datë 22 janar 2022 të Komisionit Regulator, ku ka përcaktuar në pikën 9 që koalicionet zgjedhore duhet të paraqesin kërkesën për regjistrim brenda 24 orëve nga miratimi gjitha kërkesa për regjistrimin e partive politike. Atëherë sjellim vëmendje, partit politike janë regjistruar në datën 2/2 dhe unë citova dy vendimet përkatëse. Ditën e djeshme ka qenë afati deri në orën 12:00 ose 24:00 për të sjellë çdo kërkesë
që dy ose më shumë subjekte kishin dëshirë të regjistroheshin, nga ana e KQZ-s, të paktën nga komunikimet që kemi, dhe bazë se mund ta konfirmojmë këtu, dje nuk ka pasur asnjë kërkesë për regjistrim koalicioni, që ka në fakt do thotë që çdo subjekt, dy apo më shumë subjekte që kanë paraqitur kërkesë par dje, para 3 javësh, para 3 ditësh, e në një afat tjetër, janë kanë mungesë legitimiteti dhe janë jashtë afatëve procedurale. Pra unë besoj që kjo kërkesë, qoftë edhe për çështje legjitimimi të kërkuesit, duhet rrëzuar dhe nuk duhet pranuar. Për sa kohë që brenda afatit që ka përcaktuar ligji, ka përcaktuar komisioni rregullator, ka përcaktuar nëni 65 i kodit zgjedhor, ka përcaktuar udhëzimi numër 1 datës 23/12/2020, ne nuk kemi pasur dhe nuk kemi asnjë kërkesë për regjistrimin e koalicionit zgjedhor. Elementi i dytë i nderuar, përveç anës procedurale, është një element i anës materiale. Le ta marrim të mirëqen për një moment që Lëvizja Socialiste për Integrim gëzonte legjitimimin për t'u drejtuar këtij komisioni me një kërkesë për regjistrimin në një koalicion zgjedhor për zgjedhjet e pjeshme të datës 6 mars 2022. Nga leximi që i bëjmë kërkesës, por edhe vetë marrëveshjes në fjalë, citohet emri i koalicionit është Shtëpia e Lirisë, LSI, PD, Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit, PDK, që i referohet Partisë Demokristiane. Kjo është në faqen e parë të kërkesës. Në faqen e dytë, dhe është e rëndësishme ky element, thuhet partitë përbërëse të koalicionit janë Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Demokratike Shqipërisë, Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit dhe Partia Demokristiane. Eci më tej në përmbajtjen e marrëveshjes së koalicionit, thuhet drejtuese politike e koalicionit është Partia Demokratike Shqipërisë e përfaqësuar nga Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit. Dhe më tej i nderuar në faqen 3 të kësaj marrëveshje është thuhet më përpara thuhet që partitë përbërëse janë dhe është Partia Demokratike Shqipërisë, Komisioni i Përkohshëm i Rithemelimit e nënshkruar nga zoti Flamur Noka. Cilat janë kërkesat ligjore që parashikon qoftë neni 65, qoftë neni 2 i udhëzimit numër 1 të vitit 2020, sa i përket përmbajtjes së një marrëveshje koalicioni. Marrëveshja thot neni 2 duhet të përmbajë shprehjen e vullnetit të partive pjesëmase për qenë pjesëtare e koalicionit. Dhe vullnetin në nderuar në emër të një partie politike nuk e shpreh kushdo, por e shpreh ose kryetari i partisë së caktuar ose personat e autorizuar nga ana e tij. Në fakt, në emër të Partisë Demokratike, siç është bërë me dije nëpërmjet shkresës numër protokolli 213 datë 25 janar 2022, është e qartë se kryetari i Partisë Demokratike dhe i vetmi person i autorizuar për paraqitur kërkesa për regjistrim subjektesh, koalicionesh etj. Në emër të Partisë Demokratike dhe sigurisht edhe për paraqitur kandidaturat është zoti Lulzim Basha. Ose alternativisht, në qovë se do jetë e nevojshme për efekt të komunikimit me Komisionerin Shtetëror të Zgjedhjeve, është depozituar një autorizim i datës 21 janar 2022, ku autorizohet zoti Indrit Sefa, apo eventualisht e unë në qovë se zoti Sefa do ishte i pamundur. Në rastin konkret i nderuar, nga ana e Partisë Demokratike nuk ka pasur dhe nuk do të ketë asnjë lloj kërkese për të qenë pjesëmarrës, drejtues politik apo ullheqës në një koalicion zgjedhor, cili do të qoftë ai. Ndaj çdo lloj referencë që është bërë në këtë shkresë ndaj Partisë Demokratike të Shqipërisë është në fakt në kundërshtim me nenin 65 dhe të kodit zgjedhor dhe nenin 2 të udhëzimit që unë sapo citova. Pra edhe në përmbajtje qoftë të kërkesës, qoftë të marrëveshjes, ka elemente paligjshmërie. Sepse po të marrim një rast hipotetik, në fakt nuk rezulton as nga regjistri i partive politike pranë Gjykatës së Rrethit Gjyqësor të Tiranës dhe as pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të kemi një subjekt zgjedhor që quhet Partia Demokratike e Shqipërisë, Komisioni i Rithemelimit. Duke qenë se nuk ka një subjekt të tillë, besoj që referenca, mendojmë, mbase edhe gabor, referenca i bëhet Partisë Demokratike e Shqipërisë, e cila, si të sapo thash,
është një parti politike që ka paraqitur një kërkesë për regjistrim, është regjistruar si subjekt zgjedhor me vendimin numër 33/2/2022, me kryetar zotin Lulzim Basha, me përfaqësues në rast të është nevojshme prefekt të komunikimit me KQZ-n, me zotin Indrit Sefa dhe zotin Maranshtogu, dhe asnjë, as zotin Basha, as përfaqësuesit e tij nuk kanë shprehur as dakordsi, as vullnet, as kërkesë për të regjistruar si koalicion zgjedhor. Pra, të dy këto elementi nderuar, besoj që duke marrë së bashku, po do mjaftonte edhe njëri prej tyre, e pa mundsojnë, dhe ritheksoj, e pa mundsojnë, sa do që kemi dëshirën dhe vullnetin e mirë, që të regjistrohet ky koalicion në atë formë, në atë përmbajtje që është paraqitur për para Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Një, sepse i mungon afati, dhe dy, sepse ka përfshirë një parti politike që nuk ka pikën e vullnetit, as pikën e dëshirës për të qënë në një koalicion zgjedhor të atill si që është kompozuar kë koalicion. Prandaj, ne vlerësojmë dhe kërkojmë që në emër Partisë Demokratike të Shqipërisë, kjo kërkesë për regjistrim koalicionit të rrëzohet, të refuzohet nga në Komisioneri Shtetëror të Zgjedhjeve, duke garantuar që gjithë ky proces, nga fillimi deri në fund, të jetë një proces që nënshtrohet vetëm ligjit, ligjit dhe vetëm ligjit. Faleminderit. Po, faleminderit zoti Loku, po përfaqësuesi Lëvizje Socialiste për Integrim. Faleminderit zoti kryetar. E dëgjova me shumë kujdes kolegun Loku. Recidivizmi i partisë tij në humbjet e një pasnjëshme nuk mund të justifikohet me kërkesat këtij karakteri që nuk përmbajnë as element ligjit, po as element minimal të logjikës themi të zgjedhjeve. Zoti Loku flet për dispozita ligjore dhe ndërkohë interpreton sipas mënyrës së vetë interpretimit. Ligjvënësi ka parashikuar qartë si afatet shteruese, afatet përfundimtare brenda të cilit duhet të regjistrohet. Nuk ka thënë dhe në asnjë rast nuk flitet se kur sillet një kërkesë. Kjo është një pjesë që zoti Loku duhet ta ketë shumë të qartë si jurist, po më sa shoh, ato që janë direktivat politike të dhëna prej tij nga ai që mban me çdo kusht një parti politike duke blinduar dhe dyert e saj, nuk kanë të bëjnë vetvete me ato që janë akte ose kriteret karakterit të procedurës dhe të ligjit. Zoti Loku foli për dy pika, për pikën e parë që janë afate të cilat nuk qëndrojnë. Afatet janë të tilla që një kërkesë bëhet brenda afateve të caktuara dhe jo jashtë saj. Në momentin që sillet jashtë saj, aty mund të jetë një kërkesë nul dhe jo jashtë ligjshme, se kemi përbërë jashtë ligjshmëri në këtë rast. Përsa i përket pjesës tjetër të pikës që tha zoti Loku, të siglës marrëveshjes bërë nga ana jonë me Partinë Demokristiane Shqiptare dhe Komisionin e Përkohshëm të Rithemelimit, i them zoti Loku që faktet tregojnë ndryshe. Nuk mundet që t'i tregojmë shqiptarëve që në një vend në një ambient të mbyllur me 1900 karrige të fusin 5000 qytetarë. Dhe ndërkohë mundet të përqendrohen tek ju lutem zoti Loku, ju lutem zoti Loku, jemi juristë, jemi avokat, po ligjin duhet ta lexoni si e ka bërë ligjvënësi, jo sipas interesave të partisë tuaj. Unë për ligjin ju fola, i thash, afatet e parashikuara në ligj janë afatet përfundimtare, jashtë atyre nuk mund të regjistrohet as si subjekt zgjedhor dhe as si koalicion zgjedhor. Për sa i përket koleg, lutem, mund të ndryra. Për sa i përket kërkesës tonë, i nderuar zoti kryetar, është në përputhje të plotë me ato që janë parashikimet e kodit zgjedhor. Siç e thash, zoti Loku citoi 165.3 e kodit zgjedhor thotë: "Në momentin e regjistrimit, koalicioni duhet të deklarojë partinë politike udhëheqëse të koalicionit, gjë që e keni fare të qartë dhe në kërkesë dhe në marrëveshjen bashkëlidhur së saj." Për nevojat të zbatimit të këtij ligji, thotë ligjvënësi, të gjitha të drejta dhe detyrimet që përcakton ky ligj për subjektet zgjedhore përmbushen nga partia udhëhese e koalicionit. Pra, këto dy elementë mjaftojnë që të identifikohet sipas kërkesës së bërë nga 31/2022 Lëvizja Socialiste si parti udhëhese e koalicionit, me të gjitha ato që janë kërkesat e ligjit për sa i përket emrit koalicionit, shkronjave historike dhe pjesës së siglës së koalicionit.
Pra, të drejtat dhe detyrimet lidhur me të i merr Lëvizja Socialiste për Integrim. Marrveshja në preambulën e saj e ka të qartë se për çfarë është krijuar koalicion. Dhe e lutem kolegun Logu ta lexoj se do i duhet për zgjedhjet e ardhshme, duhet qenë se asnjë parti nuk pranoi të bënte koalicion me atë që ka mbetur nga ajo parti që ishte një parti e partia më e madhe e opozitës. Dhe e sjell vëmendje po ashtu zotit Logu që deklaratat e këtij karakteri duhet të kenë një interes vetë partia e tij. Çfarë interesi ka? Nuk legjitimohesh në këtë interes, ndërruar zoti koleg. Kërkojmë nga ana juaj, zoti kryetar, të procedoni me regjistrimin e koalicionit Shtëpia e Lirisë. Pavones, faleminderit. Faleminderit. Atëherë për të qenë racional edhe për ta përdorur këtë sallë në përputhje me qëllimin e saj, do t'ju këshilloj atë dy kolegëve që të qëndrojnë tek argumenti juridik në lidhje me çështjen dhe të respektojmë dhe kohën. Zoti Logu po ju jap fjalën dhe nëse bëjmë dakord, po ju dakordsohemi që të kemi një 3 minutë për ju dhe një 3 minutë të fundit për zotin Kazia. Faleminderit zoti Celibash. Jemi dakord. Unë i bashkohem zoti Logu, jemi dakord patjetër. Okay, në rregull. Faleminderit. Unë i bashkohem në fakt thirrjes tuaj që në këtë sallë të sillemi siç jemi, si jurist, si profesionist të ligjit, si përfaqësues ligjor të subjekteve tona. Nuk i bën derë as zotit Kaziaj, dhe as atyre që përfaqëson zoti Kaziaj që të merren me numrim karrigesh, me blinda dyersh, me kush ka mbetur, kush ka hyrë, kush ka dalë. Kjo nga ana ime të paktën, të jetë i sigurt kushdo këtu që ky lloj diskutimi nuk do ekzistoj. Për sa më takon dhe për atë sa mundem dhe për atë sa unë di dhe njoh, do t'i referohem vetëm ligjit, kodit zgjedhor dhe akteve në ligjore që kanë zgjedhur KQZ-ja. Ritheksoj edhe një herë nderuar që në momentin që është paraqitur kërkesa për regjistrimin e këtij koalicioni, ato që pretendojnë të jenë pjesë përbërës e këtij koalicioni nuk kishin fituar akoma statusin, cilësinë e subjektit zgjedhor, sepse jo më kot pika 9 e vendimit komisionit rregullator parashikon që pasi regjistrohen. Un kam një pyetje hipotetike. Çfarë do kishte ndodhur nëse komisioneri shtetëror i zgjedhjes vendoste të mos i regjistronte si subjekte zgjedhore Lëvizjen Socialiste për Integrim të Partinë Demokristiane? Do kishim një kërkesë absurde, një kërkesë pa shkak, pa objekt, pra një kërkesë që s'kishte sens. Kjo është arsyeja pse vendosen afatet, kjo është arsyeja pse ne duhet i qëndrojmë strikt respektimit të afateve. Kështu që për ne, nderuar, do unë besoj jo vetëm për ne, po për çdo jurist që dëgjon me vëmendje dhe i zhveshur nga emocioni politik këtë diskutim, e kupton që në momentin kur është paraqitur kërkesa, partitë që kanë paraqitur këtë kërkesë nuk e kanë pasur këtë drejtë sepse nuk kishin fituar akoma cilësinë apo statusin apo nuk kishin njohur akoma si subjekte zgjedhore. Kjo është e para. E dyta e nderuar që është me interes të drejtë për drejtë për Partinë Demokratike të Shqipërisë, në fakt jo vetëm në përputhje me Lenin 65, por edhe 66, për të që kërkon të shmang çdo lloj konfuzioni që mund të bëhet ndërmjet dy subjekteve zgjedhore. Në marrëveshje, në kërkesë, ka një referencë të qartë ndaj Partisë Demokratike të Shqipërisë. Dhe unë po ju informoj, siç besoj është bërë ditur edhe për opinionin publik, dhe nëpërmjet shkresave që kemi sjellë, që Partia Demokratike e Shqipërisë, as nëpërmjet kryetarit të saj, as nëpërmjet përfaqësuesve zyrtar të saj, nuk ka shprehur, nuk do të shpreh dëshirën apo vullnetin siç e kërkon ligji për të qenë pjesë e një koalicioni. Ndaj çdo lloj referencë që bëhet në këtë kërkesë, sikur për një moment ta marrim të mirëqen legjitimimin, do duhet që minimalisht kjo kërkesë t'i kthehej kërkuesit dhe t'i thoshte, zotri, brenda 24 orëve siç është afati dhe brenda ditës sotme, lutem sillni një kërkesë dhe një marrëveshje që respekton faktin që Partia Demokratike e Shqipërisë është subjekt zgjedhor më vete, që nuk kërkon të jetë pjesë e asnjë koalicioni zgjedhor, aq më pak të jetë pjesë e këtij koalicioni zgjedhor. Kjo është ajo që parashikon ligji, kjo është ajo që ne kërkojmë të nënshtrohet ligji. Dhe ripërsëris edhe një herë kërkesën edhe për kolegun Kaziaj dhe për këtë do tjetër, që t'i lëmë deklaratat politike, të cilat retorik politike besoj që e zotrojnë shumë herë më mirë njerëz që përfaqësojnë subjektet përkatëse, dhe t'i kthehemi ligjit, kodit zgjedhor, akteve nënligjore për të garantuar një proces sa më të rregullt dhe për të garantuar maksimalisht zgjedhjet lira të ndeshme për gjithë qytetarët e këtyre 6 bashkive.
Faleminderit zoti Logu. Faleminderit zoti kryetar. Normalisht nuk ka cilësi të dakordsoj me atë që tha zoti Logu, se dhe kjo që bëri për të thënë që është çështje teknike, prapë e bëri nëpërmjet një deklarate politike. Kështu që nuk merret parasysh zoti kolega që ju thoni, se ne këtu jemi përfaqësues ligjor të disa subjekteve politike, unë të një koalicioni, ju të një subjekti caktuar. Ndërkohë që ju po bëni gjithë debatin e fokusuar në këtë seancë publike të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve, duke u kapur ke sigla ose ke shkronjat nistore të një të themi të një subjekti që ne kemi futur në marrëdhënie koalicioni. Nuk është kjo seanca dëgjimore dhe publike për këtë. Duhet të prisni regjistrimin e siglave në atë moment, mund të flisni dhe për sa i përket pjesës së kundërshtimeve që mund të keni ju, interesave të ligjshëm apo të paligjshëm që mund të keni ju. Për sa i përket pjesës së kodit zgjedhor, ligjvendësi ka qenë shumë i qartë dhe nuk ju ka dhënë në dispozicion juve si subjekt politik një kod zgjedhor dhe neve një tjetër. Po kemi po të njëjtin kod zgjedhor të ndryshuar me ligjin 101 dhe 18-2020, nga i cili janë futur dhe figurat e reja të koalicioneve në përmjet marveshjes dhe në përmjet krijimit të një partije e cila do të udhëheq, të themi, koalicionin. Të drejtët dhe detyrimet e u lexova në pikën 3, fjalia e dytë, të nejnë 65, merren nga një parti që në rastin konkret është partia Lëvizja Socialiste për Integrim. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Besoj që secili prej jush dha mjaftueshëm argumente në lidhje me çështjen që po shqyrtojmë, ndaj po e përfundojmë këtu diskutimin nga ana juaj në lidhje me këtë çështje. Dhe vlerësimi i komisionerit shtetëror për zgjedhje në lidhje me këtë kërkesë është si vijon. Ne konsiderojmë që duke arsyetuar të pretendimet e përfaqësuesit të Partisë Demokratike, spari për legitimitetin e kërkesës i parë ky legitimitet në raport me afatin. Ne këtë kërkesë po e shqyrtojmë sot. Dhe në momentin që jemi duke shqyrtuar këtë kërkesë, Lëvizja Socialiste për Integrim si parti politike figuron të jetë e regjistruar si subjekt zgjedhor. Natyrisht nuk mund të them që pretendimi i profesorit të Partisë Demokratike ishte alogjik, por mendoj që si pretendim nuk ka bazë ligjore. Jemi duke shqyrtuar në këtë moment një kërkesë të rikonfirmuar dhe nga profesorit tashmë i subjektit zgjedhor Lëvizja Socialiste për Integrim sot në këtë seancë publike, të interesit e tyre për të patur një koalicion zgjedhor në këto zgjedhje. Ndaj vlerësoj që kërkesa e subjektit zgjedhor Lëvizja Socialiste për Integrim e shqyrtuar sot për të regjistruar një koalicion me subjekt zgjedhor të cilët ajo ka zgjedhur, në vlerësimin tim, ka legitimitet të plot. Dhe mund dhe duhet të shqyrtohet si kërkesë. Lidho me përmbajtjen dhe me pjesën materiale apo thelbësore të pretendimit të profesorit të Partisë Demokratike, unë mendoj që dhe vlerësoj që ai pretendim qëndron, konkretisht përsa i përket disa aspekteve identifikuese qoftë politike, po edhe zgjedhore të këti koalicioni. Vlerësoj se nuk qëndron kërkesa e arsyetuar nga ana e profesorit Partisë Demokratike për ta kthyer për plotësim, pasi do të ishim në këtë situatë nëse do të kishim mungesë të dokumentacionit përkatës për të legjitimuar nga pikpamja e kodit zgjedhor kërkesën për të regjistruar si subjekt zgjedhor në këto zgjedhje.
apo në përgjithësi për zgjedhjet të tjera. Ne kemi të gjitha elementet dokumentar të cilët duhet të mbështesin një kërkesë për të regjistruar një parti politike së bashku minimalisht me një tjetër si subjekt zgjedhor. Kemi edhe diçka më shumë, të cilën ne vlerësojmë që është e panevojshme minimalisht, por është edhe jo në përputhje me parashikimet e ligjit. Dhe jemi në situatën kur kërkesa në përbërjet e saj, për disa aspektet e saj, reflekton konfliktualitet si pas përcaktimeve të nenit 65 dhe 66 të kodit zgjedhor, me interesat e lishme të një partije tjetër politike apo të një subjekti tjetër zgjedhor. Ndaj, kërkesa për të përshirë në simbole, në sigla, apo edhe në thelbin e vetë element që lidhen me partin demokratike nuk mund të pranohen. Pasi jo vetëm për faktin që Zoti Logu tha i mungon interesi partisë demokratike për këtë koalicion, që mendoj ishte një përcjellje e interesit të tyre në pikpamje formale, por qartësisht kjo dihet. Por nga ana tjetër ajo çfarë vlen më shumë është pikërisht diskutimi në lidhje me ato simbole apo elemente të tjerë të cilët mund të krijojnë konfuzion të zgjedh tek zgjedhësit, dhe për këtë arsye, sepse çështja e mungesës vullnetit ishte e qartë asnjëherë prej palëve në këtë diskutim nuk tha që shkon ne duam të bëjmë koalicion me Partinë Demokratike apo tjetri tha diçka tjetër. Ndaj në vlerësim përfundimtar të gjithë sa thamë sipër, unë vendos që të regjistroj si subjekt zgjedhor pjesëmarrës në zgjedhjet e pjesëmarrës vendore për kryetar të bashkisë që do zhvillohen në datën 6 mars 2022, koalicionin e partive politike Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokristiane e Shqipërisë. Emri i koalicionit është Shtëpia e Lirisë me shkronjat miqësore SHL. Partia udhëheqëse e koalicionit është Partia Lëvizja Socialiste për Integrim. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe kundër këtij vendimi mundet të bëhet ankim brenda 24 orëve në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve. Faleminderit.